Deputeti i Partisë Demokratike Luciano Boçi ka akuzuar kryeministrin Rama se ka ulur kuotat e pranimit në universitete. Sipas tij, këtë vit pranohen 12.000 student më pak se vitin e kaluar, ndërsa Ministria e Arsimit flet për 2.000 kuota më pak. Mbyllja e universiteteve private për demokratët rrezikon që 6.000 studentët të mbeten pa vazhduar studimet e larta. Por ne nuk mund pajtohemi me reduktimin me 12.000 kuotave për trinjt që duan të frekuentojnë arsimin e lartë publik. Frika është se kësaj do t'i shtohen edhe 6.000 për shkak të mbylljes së universiteteve private. 18.000 të rinj nuk do t'ken universitetin si zgjedhjen e tyre për jetën. Ndërkohë që Ministria e Arsimit dhe vetë Ministra Nikola është shprehur se reduktimi i kuotave në total është 2.000, ndërsa 6.000 studentët e universiteteve private do të akomodohen dhe transferohen në universitetet të tjera private dhe publike. Gjithaq demokratët kanë denoncuar sërish kryeinspektoren e Ministrisë së Arsimit e Jona Isufaj, që sipas tyre është person pa integritet dhe mbi të gjitha me doktoratur false.